Më thonë në përgjithësi, qysh mendon ti që mund të më integru pak më shumë edhe më pas në shta pak më shumë miqësim, socializim mes shqiptarëve, romë vashkive dhe egjiptianëve, për nësha dhe komunitetive të tjera etnike në Kosovë. Sepse unë konsideroj që mungojnë aktivitetet të përbashkëta, mungojnë hapsira të përbashkëta, edhe masanej në moment që nuk era ndërveprim direkt, aty shtohet stigma, shtohet ku dhe në urejtja, shtohet masane para gjukimet, mitet të ndryshme, tjera, tjera, është problem masane me thyrë dhe qatë barirë. Shushë, qka konsiderën, qka mundet me u bo ma shumë në këtë aspekt, qo për qytetarëve, qo për institucionëve, qo për organizatave, që me mundësu në shani bashkëpunim pak më të madhë, edhe në shani falej luftë ndaj para gjukimeve, ndaj qfar do qytetarit dhe qfar do etnie që mundet me pas. U prapë mendoj që pjesa edukimit, shkolla, institucionet arsimore janë ato që munden me po sa më shumë gjithëpërfshirje, po edhe sa më shumë socializim të këtyre komuniteteve. Pra shkolla është vendi ku fëmijët të rinjët munden më shoqëru, edhe munden me bashkëjetu e me bashkëpunu së bashku. Pastaj përmes aktiviteteve ndryshme sportive, përmes kampanjave ndryshme, përmes aktiviteteve të tjera, mundet veç me fuqizu kjo mirë, po shkolla do të ishte hapi parë ose dera parë ku e fëmijët e gjitha komuniteteve do të arrinin më shoqëru edhe me bashkëtu se bashku. Kjo sigurisht do duhet të mbështetet nga prindërit së cilit prej neve, po edhe nga mësimdhënësit arsimtarët. Pra nëse arsimtarët edhe mësimdhënësit e mbështesin këtë dhe nuk bëjnë dallime nëpër klasën nëpër shkolla, fëmijët janë fëmijë të pafajshëm dhe nuk besoj që as arrin me kuptu këto dallime, këto paragjykime, dhe ata veç kishin me vazhdu një shoqërim dhe një bashkëjetim edhe një gjithëpërfshije së bashku, edhe ndoshta në një periudhë të caktuar nuk do të ishin shfaq këto probleme që sot i kemi si shoqëri. Po shpresoj, po në anën tjetër e përmendëm më herë që për fat të keq nuk jam edhe çaq optimist në shtatë.